një iri është arrestuar në Kamës me armë zjarri me vete. Lidhemi drejt për drejt me kolegun Edison Vadika për më shumë detaje të këtij rasti. Edison, përshëndetje. Po, përshëndetje Klodi, bëhet fjalë për një të ri identifikuar si Irin Dëmruku, për të cilën komisati numër 5 në Kamës, pas informacionet të marra, ka bërë të mundur edhe arrestimin e ti, si pas edhe kushteve të cilët ajo shkapur në kushtet e flagrancës. Lëvizje me armë zjarri me fishek në foleç, ka gritur dyshimet e policisë që gjithë situata e tij ka qenë pikërisht për pra duke evidentuar se si një person të rrezikshëm dhe duke bërë neutralizimin e tij. 36 vjeçari është një person i cili është dënuar më herët për vrasje pasi në vitin 2010 ka vrarë një shtetas të njohur dhe këngëtar të asaj kohe, Fabian Mika, për cilën shkak ka qenë konflikti për një vajzë. Pas daljes së tij nga burgu e ka vijuar së jetë normale, banues në Lezhë dhe deri në momentin që është kapur nga forcat e policisë. Në kuadër të arrestimit të tij, efektivisht të komisariatit numër 5 kanë bërë edhe inspektime dhe kontrole në banesën e tij ku janë gjetur në fakt pistolet, një palë dylbi, 3 mjet të prerëse, 3 aparat celular, një peshore metale çmuara që u gjetën pikërisht edhe gjatë kontrollit banesë dhe gjatë kontrollit fizik. Sigurisht tashmë 36 vjeçari Irin Dëmruku paktën tashmë do të përballet në gjykatë dhe për veprën penale të armbajtjes, pasi dënimi për vrasje i ka mbaruar dhe ka bërë edhe vitet të burgimit. Sigurisht nga ana e policisë cilësohet si një person me rrezikshmëri të lartë, ndërsa është bërë edhe neutralizimi edhe në këtë operacion. Faleminderit Edison për detajet për çollën.